Unë jam shqiptar, shoqen e kam siciliane. A, siciliane. Si jeni njoftu me ta? Jemi njoftu në Belgjikë, se unë jetoj në Belgjikë që 31 vite. 6 vite jemi bo bashkë, e jemi martu vit Që kjo video shkon ma shumë për këta diasporës, kur t'ju nalin në shesh me kamera, nalnu, se ja shini hajrin. Nalesh me kamerë, kallzon që aty ku je martu, në çfarë hoteli tek san, më tha tash, edhe shkon një 2, 3, 4 javë me pushime, dimnit, bukën e pagume, rrymën e pagume, çka dush me pa, ndaç femna, ndaç mashkuj, ndaç çka të ki qef, që ata do zemra, muzik po, mjete me ushtru po, pra shkon Big Brother, apo kuptoni. Shumë kollaj, për shembull këtë ari që një po, që ka dhënë intervistën edhe sot është pjesë e një reality show me shtëpinë më të famshme për momentin në Shqiptari. Qa me ju thonë, apo den, mos thoni jo, apo she çfarë gabimi bëni kur thoni jo në sheshe, kur t'ju nalin gazetarët.